njohje me më të famshmin profet. Profeti Muhammed, paqja dhe bekimet e Allahut, qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij. Në cilën prej këtyre sureve tregohet çelësi i suksesit të profetit Muhammed, paqja dhe bekimet e Allahut, qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij? Në surën El-Kef, ajeti 107, në surën El-Enbiya, ajeti 101, apo në surën Ali Imran, ajeti 159.